Këtë 5 qershor do të njësë bojkoti avokatëve për 3 ditë seancave gjyqësore në të gjithë vendin përveç atyre të masave të sigurisë. Vendimi u mor nga dhoma kombëtare avokatisë ku 20 anëtarë të këshillit të përgjithshëm votuan pro bojkotit procesit gjyqësor në një mbledhje me dyert të mbyllura ku kanë kërkuar një strategji të re për profesionin e avokatëve. Të bojkotoj në shenjë solidariteti për kolegun ton 3 ditë çështjet penale dhe civile duke filluar nga nesër. Për të gjithë avokatët që do vënë në procese gjyqësore, civile apo penale jashtë këtij rrethi çështjes, që cilët neve lejuam, do të konsiderohet shkelje e rëndë dhe disiplinës dhe do të i referohet direkt, do të angazhohet dhe do vjet në lëvizje komiteti disiplinor duke marrë masën deri në heqjen e licencës. Më herët në nisje të mbledhjes, teksa dënoi dhunën ndaj avokatit Sokol Mëngjesi, Haxhia bëri thirrje edhe politikës që të heqë dorë nga tipizimi avokatëve si avokat kriminal. I bëj thirrje edhe politikës, ekzekutivit të vlerësojnë dhe të heqë dorë nga tipizimi i avokatëve si shkaktar të situatave, si avokat të kriminalëve, përkundrazi, të gjesh element mbrojtës dhe tek ai që gabon, tregon nivel të lartë dhe tregon civilizim të shoqërisë dhe të shtetit. Haxhia u ndal edhe në situatën në Durrës ku dhoma e avokatisë mori vendim për 5 ditë bojkot të seancave gjyqësore pasi avokatët u lënë jashtë për shkak të mungesës së ambienteve.